Kreas Inxhinieri të Rritit Kompjuterik në Kryeministri Armando Kasaj, Prokuroria ka marrë në hetim përfshirjen e pamjeve të 21 janarit nga serveri qendror, edhe 5 persona të tjerë punonjës të Gardës së Republikës. Ata janë Bledar Lika, Ervina Osmani, Aurora Alkanjari, Ervin Lejlaj dhe Arben Shkodra. Burime nga njësia Task Force e Prokurorisë Tiranës, kanë bërtoditur për Vision Plus e së shpejti 5 punojësit e mësipërm, do të merë në pyetje në cilësinë e personit në netim. Fillimisht Prokuroria akuzoi për këtë ngjarje vetëm inxhinierin Kasaj, por ky i fundit gjatë deklarimeve të tij ka theksuar se nuk ka qenë ai personi që ka fshirë serverin, pasi akses në rritin kompjuterik kanë pasur dhe disa persona të tjerë. Sipas dëshmisë së Kasajt, 4 punojësit e gardës dhe drejtori i tyre Arben Shkodra kanë qëndruar mbrëmjen e 21 janarit duke u gdhirë 22 janar në ambientet e kryeministrisë. Pak kohë më parë gjatë rivlerësimit të masës së sigurisë në gjykatën e apelit, avokati i mbrojtësit të arrestuarit Armand Kasaj, Ilir Murati, tha se klienti i tij nuk ishte implikuar në asnjë vepër penale, pasi ai ka bërë vetëm kopjimin e filmimeve me kërkesë të gardisë Ervina Osmani dhe më pas në orën 23:00 të datës 21 janar është larguar për në banesën e tij. Pas ikjes së Kasaj, drejtori Arben Shkodra u ka lënë në administrim zyrën ku ndodhi serveri, shtetësis Ervina Osmani dhe Ervin Lejlaj. Këta të fundit i kanë marrë në dorëzim ato nga ora 23 deri në mëngjes, kohë gjatë së cilës nuk dihet me saktësi se çfarë ka ndodhur në serverin e kryeministrisë.